se mund janë base nuk mund të zbutët. Por trajtimi mund të jetë më i mirë për pacientët e infektuar, ashtu edhe puna e profesionistëve shëndetësor të jetë më praktike. Kosova pas 6 muajve të përballjes me pandemi ka arritur të finalizojë protokollin për trajtimin dhe menaxhimin e pacientëve me COVID-19. Përveç ekspertëve të shumë disiplinave për këtë udhëfyes u deshën 2 muaj kohë për ta përfunduar, duke i përfshirë edhe protokollet e organizatave botërore që merren me shëndetësi. Fjala udhëfyes klinik do të thotë që rrëfen mënyrën ose qasjen se si do të qasen pacientit. Mirë po aty gjinden edhe algoritmat, të cilat me aprovimin e ministrit faktikisht janë fuqizuar dhe duhet të ti referohen këti trajtimi. Ky protokoll është përndarë me njëherë në për institucionet shëndetësore në vend, derisa kjo form nuk do të mbetet e fundit. Këtë udhërëfys nuk të da bëjmë form fizike, me që trajtimi i ti ndronë dita ditës. Do të thotë, që se bëhen disa ndryshime të bazuara në dëshmi, atër ekipi ose grupi punues e bën kërkesën të këshillit kombëtar dhe fillon përditësimin ose azhurnimin e këtij udhëfyesi klinik. Veç këtyre, ky lloj udhëfyesi do të shërbejë më mirë edhe në planifikimet e Ministrisë së Shëndetësisë. Dhe Ministrisë së Shëndetësisë në qasjen me ose në furnizimin me materialet e nevojshme. Si mjaft të duhur, po e sheh edhe Bujar Plana, koordinatori i spitalit të Vushtrisë, i cili tha Klani se deri më tani janë bazuar në protokollet e organizatës botërore të shëndetësisë dhe të ngjashme.